You got magic, you see? Stop. Did you ever check your makeup? Mm-hmm. Look. Listen. Water. And you? Jurma, and you? What jurma? Oui. Oui. Atëherë. Kjo ka qenë gjë këtu. Gërmoja, zbuluaj që vazhdon akoma. Mhm. Dhe përfundon në Porto Romani. Sa vjeç ishe? Më morën ti mua, si e merr ti, për burrë apo për burrë? Right. Duket si I'm taking this video, is it okay? Okay. Duker si burr. Jam fem. Originally he is woman. My name Diana Elali. Oh my god.